Nga qyteti i Vlorës, ministri Sandor Leshaj, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu kanë prezantuar strukturën e re Shqiponia. Me qëllim bashkëpunimin me qytetarët dhe krimin e një strukture moderne, ata gjithashtu kanë akuzuar drejtsinë e vjetër pasi nuk ka çuar deri në fund punën e policisë. Strukturat që operojnë në Vlorë kanë përballuar me sukses luftën kundër kultivimit, trafikimit në rrugën detare, përballimin e sezonit turistik, si dhe të situatës së pandemisë. Në të gjithë Shqipërinë, OFL-ja ka rezultatet prekshme. Janë me qindra e qindra raste e pasuri që tashmë presin radhën e trajtimit në gjykatën e posaçme. Dhe besoj që me këtë ne do t'japim mesazhin e madh se krimi sado të arrije të zgjasë në kohë, në fund të herës, produkti i tij që është pasuria kriminale do të hiqet nga dorë. Dhe ky është mesazhi që kërkon t'japi OFL-ja. Të bind këdo që i ka hyrë apo tenton të hyjë në rrugë kriminale, që kjo rrugë nuk vlen. Për arsye se do vijë një ditë që pasuritë e prodhuara nga kjo rrugë do të merren dhe do vijnë në shërbim publikut. Pra kjo është ajo që mund të them për OFL-n, është një histori e jashtëzakonshme suksesi. Çako i Vlorës në artën e kultivimit të kanabisit. Kanabisi ka marrë goditje shumë të mëdha në gjithë vendin. Vlora nuk kryeson më në listën e problemeve, ka marrë goditje të mëdha kanabisi si këtu dhe në gjithë Shqipërinë. Dhe këtë e shohim ndër të tjera edhe në sasinë e drogës që kapet në brigjet përballë, e cila ka shkuar pothuajse drejt vlerave, drejt zerrimit këtë vit, që është një tregues i qartë, sintetik, që historia e kanabisit e ka marrë goditjen e pakthyeshme. Çfarë komente mund të kem për këtë? Që s'do të jem në këtë poshtë është këtë e sigurt. Është sigurt. Pa tjetër që është e sigurt. Askush nuk është i përjetshëm në një post. Faleminderit. Faleminderit.